Full Ship Show! Ei, ei, ei! Pa! Ei! Ne, dë, tre! Moj Kosovoj djetë lirie, to pushtrije një bajrak, u që krejat paska hije, për atë dhe po der dhe gjak. Po luftojnë djemë të Kosovës, prej drenicën Magjakovës. Po luftojnë djemë të Kosovës, prej drenicën Magjakovës. Se këtu jam dem babadem, për Kosovë jap shpirtin tem. Se këtu jam dem babadem, për Shqipëri jap shpirtin tem. Për Kosovë, për Shqipëri, për Shqiptari jap shpirtin tem. Çka ndodhi? Mi mbrapa? Jena të gjiru në fakt, po... Gjirime, hajde, hajde, lirisht. Niva do muzika të sane, nuk e dita po hyna. Si, Nena, si a e mirë? Si, a e mirë? Si, a e mirë? Po? Falina e në orë për i konsiergjit, edhe kena mi regullu do mure, do gjona këtu do dyrë, po... S'po kuptoj, është unë dhe sot, nuk e dita që jeni në gjirime. A jeni drejt për drejt, apo? Jo, nuk jena, jo, jemi në gjirime, po... Ah, okej, bro. Mujna me ndalu, jemi në gjirime, realisht. Po ndalojmë pa kamerat, ta dim se qka qyshtek. Do më thonë, keni arë me regullu diqka. Po, se... normalisht kena posë një ditë ma herët, po sot është unë dhe dhe kena arë sot mi kry. Po, është të vërtej, se mu më ka thirë dhe i fërpaltu, mu më ka thirë dhe mu në telefon një ditë për me ndrejtë qëto gjona. Për sot, a? Po, se... jo për sot, për sot i kam tërgu, jo, shë fuqë. Jo, sot na kena ardhë, se për sot të sugon heqë. A mojën i kam thonë ati po... djore që më ka thirë, shë sot një në ngjirime. Sneve s'na ka njoftu heqë, po jam me ekipën e dhe... A kemi në reqë tia? Po, one, po e kam edhe ekipën jashtë, po edhe one jam, dhe me thonë që punaj. Që shune, ti punën që si punqë? Po. Qa punqë bënë? Bojna renovime, gjona, konstruksion, metalik, gjitha. Shqiptare. Si gjemin? Nena. Shqiptare edhe punon bërë shtel? Exakt. I bënë qëto lymje sene që kërimi bu? Dhe më thonë ki që ka ka nevoj këtu, na i qash, na i sen, na i derë, na i dritare, gjithë ka që ka nevoj, na i regullojnë. Interesant. Ashtë interesant. Jo, interesant, shumë interesant, bëmjen. Bënë e mirë që në ndërpreve emisioni një herë, mas pori, së po më dhimet hiq, po më duket për e me interesant kjo pjesë, u s'kom pa, s'kom një jetën time. A keni pa në herë? Jo, asëm, do më thamë. Ure s'kom pa, s'kom një gjuhë në herë një jetën time, një vajzë shqiptare, ka që bukuroshe, për e bëjmë i kompliment mas janë dalë në kamerat. Kamerat e fikta jonë, ka që kinje, ka që bukuroshe, gratë, s'na në inte shpia, mara shasë mua s'ki. Pasha zodin. Fajmë dirit shumë, unë e ka disa vjetë që punë e kitë punë, do më thonë tash jam veç kryepuntore një kompanie. Edhe Posh, zodin ato mos jetur a punë i kamerët më sheft. A je për një me shqiptore që... Sko të bëj me kamerët më sheft, absolut, është shumë e vërtet, edhe unë një morë me kry punë. Ta shra para emisionit, ta masë emisionit, aty jo, e të shmerën vesh me juve. Para emisionit së mujna, të mi afut në gjyra, aty e fuga, sajnë, që apan, fuga, në lymje, që akime po. Krejt, kami, do me thonë një murë, kena me regullu komplet me këna ufë me gjona që është të dëmtune, edhe do dyrë, kur të mshelen, të qelen, që po bojmë pak zhurëm edhe ato, kena mi ndru. Kështu që onë nuk e di ku onë juve që shekeni jo të rezervu me kohën. Jo, ti orarin e punët që sheki. Orarin, a sot s'kena orar heq, po jena dolë në vikend pak e kena lonë sot me krytë shtunë. Jo, kështu që për që ata po thamë qysh mujna më koordinu me juve, abden. Na duhet me maru emision, jo pa maru emisioni së mujna marash, s'ka logik kjo pjesë. Jena kanë të knu pares. Unë ju niva të knu, nuk dita që o të bo, po thash, na shte janë të bo ajgarës, janë të knu e se kuptoma. Në emisionin e nisim përgjeja, o na falë e duna, ofendim ka që i bukur. Jo, s'ka lidhje. Më fani, nuk e thash mënyrë, ofendu se tani. Në shqiptar të përmet livdu të ofendur. Po knoj edhe vetë, për që atë arsye, ma din mu dok pak si... Knoj edhe vetë? Knoj ka pak. Je këngëtare? Po. Ta sha je molere, a ba ushtë të listë, a këngëtar? Tana ka pak, 4 mujna, all inclusive. Edhe këngëtare je? Po, po. E që knojnë Selman Kadrina? Jo, Selman Kadrin, po, me qiftelia, knojnë me defa, bojnë rap, trap, drill, që se fare elementesh. Rap, trap, drill? Po, po, këtë mixi. Me qiftelia, rap. Hej, një sekundë, më knaqem sonë, dhe pa shanone nuk knaqem, për pak, jo, mos ullë, mos ullë, prej një sekundë, së lutë, unë po ullë në pak, para se të kjarë për punë. Ne po e mbarojmë misionin, Nena, po? Po. E mbarojmë misionin, e se kemi një mësafirë shumë interesant. A, kishë mujtë me në avonë këtë ekskluzivitet neve të nëzirim një bukuroshe, një kingë shqiptare, në që ose e bën
kamera, fokus, regjia, ja tashin këto momente, shikoj pak se çysh është vesh. A jina live-a? Jo, nuk jina live. Jo, nuk jina live në kamera, veç po i thëm me, bo, me post për veti, na, për ditë linje tunë. Mi au qu grave tuna, gëshen dhërat, mi au qu mi u thonë grave qëre, qysh du të me mojt burin. Tashi, po ma mërë menja krejt burat, demelat, a i veçora martume? Unë jam beqare, po i sholla dhe në kismet. Zëtë po atë dalë kismet dhe bura dhe mejla, a këtë dhe mejlat kanë mi u gjujtë? Alla i sholla jasë. Që ta që spunojnë kanë mi u gjujtë kësa e thunë grupë punëtore, kjo në aman. Dhe jo vesh punëtore, din edhe me knu, me repovat, me qështë. Zëtë që të me këja, nuk pësej. Po, dhe mi qitë në gjongë, shtu na i. Ja, zëtë që të me këja. Ka thonë që nasë po dim me knu. Ja, i sekund, ofendimi ke shumë i bukur. Që s'dim me knu, ne e pranojmë edhe. Qëre, njerë dhe kur të ofendon, do të më ofendu në mënyrë të bukur, bile me di që është përbën ofendimi, po nuk e thash në atë mënyrë mi ofendu. Ti qash mirë kjo ofendu, sa e kemi më ngjyrë, bravo të kuftë. Amo ne simi këngëtar, Lena, Nena, Lena, Nena, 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 nuk kemi këngëtar. Nena Pashami. Pashami. Me shlem. Me shlem. Po. Okej, okay, shumë interesant. Ne si na këngëtarin, Nena, ne jemi dy moderatorë që... E dojmë muzikën. E dojmë muzikën, realisht ne kënojmë, ti e kënojmë, po kënojmë rap. E rap, ne kënojmë rap e shkoqim, pashanonin edhe shumë të tjera që s'kena vakt me folzin e vendet tona. A ne apo vini në studio? Se? Po këshyrum, ko është qyrë shtek, po kënojnë ma fart. A kënojnë dhe tja? Po kënojnë ka pak. Po kisha pas shef njerë me ndëgjumë. Hajde, hajta bëjmë i konkurencë kush po kënojnë, ti më mirë apo më rashi apo... Po më rashi, dënim janë njëse e njëse. Hajt... Nga shnes jam në bitisi. Ledis fyrës të shqiptore të këna pas, jësë buën gratë për pora, respektin maksimum. Ani vishë masa nejna i nejse. Shu biten, pro, shuki. A kine i bit një alëshu? Hajtë jërë. A kine nejsan. Oke, hajtë të këshyrim. Një bit që dush, a një bit, kaj problemi ona. Bol nejta që tashti. Hajtë, të shujem jërë, të bëjmë i kom... Marash, këna me provu. Hajtë. Kush po kënë më mirë. Ej, mrapa në gjirujmë, thuj, e, më falë, Musafir. Ma vonë janë njësim intervistës bashkë, lutëm. Vetëm një sekundë, lutë nga të nga duri interesant që këpjes. Sa hanim, hani kaviar, dhej sa unë jom të qëllit me një jaguar. Ndale, ndale, bravi duar drogitje, jepne. Jepne duar drogitje, e. Në aftofi, nena, nena në aftofi, zonde, bravo. Marasha, kena këtë mi dalë këngënza, jo. E hupem. Ajde big up, kjo është Nena, thonde është mysafire special për Fol Shqipshorën. Ajde big up, bide Jonas, fër Nena! Nena, mirë se erdhe në Fol Shqipshorën. Mirë si u gjeta, falim derit shumë. Falim derit shumë edhe për aktrimin e bukur që bërë, në aftofë edhe në aktrim, edhe në këndim, edhe në lyri, edhe në bau shtel në aftofë, edhe në gjitha gjërat sotë, dhe realisht më pëlqeu. Po të thëmë me sinceritetin më të madhë që ke respektet e mija derin qilë për një arsye. Nuk jam mësuar dhe s'kam parë kur një jetën ti me një vajzë, ka që bukur, vërtet, po ta thë me sinceritet, që une kam përcilur Instagramin, TikTokun tëndë, dhe i nxjerë i bën publike të gjitha videot e saj, pa patur asnjë kompleks, duke punuar në bauxhtell, duke lyer, duke prerë me flexibël, duke punuar me burmashin, dhe gjitha me rallë, në qovë se mundesh, më lësho pak, në qovë se është dikush aty, i sekund, ja. Ja, sekund, ku është Nena, tash në këto momente, duke punuar në bauxhtell, një vajzë shqiptare, kaq e bukur, yll fare, do ta shikoni pas pak, ne zgjodhëm këtë mënyrë për ta prezantuar sot në Fol Shqip Show, nuk e zgjodhëm si herat e tjera për ta ftuar direkt, por e bëm një lloj prezantimi artistik duke aktruar së bashku me Nenën, por fakti që këto video i nxjerr pa komplekse, pa probleme, unë nuk i kam parë dhe nuk jam i mësuar t'i shohim pak të shqiptarët dhe të vajzat shqiptare. Komplimente edhe i herë. Faleminderit shumë. Respekte. Tashi, Nena, unë kam dëshirë me t'i bëj disa pyetje bashkë me kolegët këtu. Patjetër. Mirë por, me qenë se je sot special në Fol Shqip Show, ta kemi kushtuar këtë emision, ne do fluturojmë pak për Prishtinë, po përpara se të fluturojmë për Prishtinë përsëri, se kemi një reportazh, na duhet të falenderojmë sponsorët tanë, dua të jesh me neve, vazhdimisht, t'ju them edhe shikuesve tanë, që po të nxjerrim këtë punën e Nenës direkt në transmetim tashi, e punët që i bon në ndërtim në Zvicër pa komplekse, ndërko Nena shkon dhe ndrohet, heq shlemin dhe rrobat e punës dhe vjen si një bukuroshe shqiptare nga ato që jemi mësuar t'i shofim vetëm vikendeve. Kështu që, Nena në transmitim me punët e saj fantastike.
Bravo. E tashi, ne ishte Nena me video të saj që i ka bërë vetë publike. Ne vazhdojmë me sponsorët tanë për t'i falënderuar deri sa të na vijë Nena përsëri. Nena është duke u ndryruar me ardhur në studio si një kinge. Ta shohim, do e njohim apo jo. Por vazhdojmë marrësh me sponsorët tonë. Helena, vazhdojmë me sponsorët tanë. Faleminderit shumë kompleksi Anesi. Der Baukomplex Anesi befindet sich im Schönendorf Makresch in der Gemeinde Artana bei Gjilan auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur. Faleminderit shumë kompleksi Anesi. Mund ta bleni dhe do ta bleni dhe bëni pjesë e kompleksit më të mirë në fshatin më turistik në Makresh, në Gjilan. Kështu që ja ku e keni edhe spotin që e nxjerr Kiva anashmeje, këto janë villat me pishina, pa pishina. Në fund të këtij spoti mund t'i merrni edhe kontaktet për të biseduar me stafin e shitjeve për villat me 7 etari tok me pishina pa pishina. Faleminderit shumë Kompleksanesi, faleminderit shumë Valon Ramushi. Ja ku jeni. Faleminderit shumë Berisha Group Park Residence. Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in der Stadt und in der Natur. Faleminderit shumë Berisha Group. Faleminderit shumë Naim Berisha për investimin e mirë, standardet e larta, kompleksin Park Residence në Prishtinën e Re, ku keni mundësinë të gjithë shqiptarët anë mbandjes sportore, vendindjes gjithandaj që shikoni këtë emision apo reklamat e tjera të Berisha Group të bëni pjesë e qytetit më të bukur. Ja, po ndërton Berisha Group një qytet të tërë për të blerë apartamente, penthouse, vila, dyqane, dyqane në fakt, më fal, garazha, objektet e ndryshme për tregti dhe për banim. Faleminderit shumë Berisha Group. Ja ku i keni kontaktet e Berisha Group full në ekran për t'i marrë dhe për të bërë pjesë e qytetit. Uop! Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic, die Experten für Haartransplantationen in Pristina und in Shkup. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic që jemi full shqipshon, ja ku e keni vizit kartën dhe për t'i mbjellur floket në Ozone Hair Clinic për të bërë të bukur sikur është bërë Altini, ja. Çështë më bëhë sikur Altini, vetëm në Ozone Hair Clinic mund të shkoni për të bëhë. Vetëm të Ozone Hair Clinic, pa efekt anësore, pa dhimbje, me mjekët më të mirë që i ka Stambolli, pa shanonën tem, ta shfilë këna me i futë e qaj mas flokve. Faleminderit shumë, full ekran e ke, Ozone Hair Clinic, big up! Faleminderit shumë Extra T 444 edhe Don't Soup Soup Jelly findet man in den meisten großen Schweizer Einkaufszentren wie Coop, Migros, Spar und auch in den kleineren Ethnomärkten. Vielen Dank. Faleminderit. Elena, kjo është reklam për ty. Bëje ti këtë reklam për çajin e për supën. Unë të them të drejtën, e kam bler, domethënë Extra Tea e kam provuar dhe më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Kështu që ja u sugjeroj gjatë krejt dimrit. Edhe unë kam bler Don Supën. Extra Tea 444. Absolutisht. Extra Tea 444, faleminderit shumë. Edhe Don Soup, Soup Jelly pa yndyrshtes, pa vaj palme. Edhe këtë e kam provuar dhe unë e konsumoj vazhdimisht në shtëpi. Është shumë mirë. Shumë mirë, po. Big up! Po, më falë, marash, tja bajbe, e kom një luët që këtemin, e kom një djallë në Prishtin, ndërkohë që po flasë, Kifa ma nxjerr full ekran foto, në mos më nxjerr mu Kif, se s'po du me e po mo vetën në ekran për një qast, ma nxjerr fotografinë e ti, është një shoku im, i markeret me qëra. Unë ja paguj, në fakt. Po është ashtë gjalli mirë, sa i kam thonë, du me ta bëj reklam. Edhe thashtë tja nxjerri në ekran, që të regoj shqiptarve diasporës se kuj markeret me qera, e ka emrin Cosmo Renta Car Kosova, kështu që kuj full ekran, mos ma hek Kif, halo këtë fotografi, deri sa ta marrë mirë numër njerëzit, në këtë numër telefoni mund të mërë një del Nazmiu, Nazmi Loçka, edhe ja u bjen keret, edhe i ka shumë të mira, në gjenit mirë, teknike dhe i mërë një kërët tuaja me qera të kësho ku jem edhe i ka të lira dhe të mira pa shabesën bol djali mirë është. Vëqë që është djali mirë, ja këmë bo këtë reklam edhe i koftë halal. Më po që ki, Nazmi, edhe shoku jo të më po që ka, po ja këmë haruemi në ti. E përshëndesim. Falim dirit. Ftojmë të gjithë ata që kanë dëshirë më ardhë në Fallship Show, me në shkru një email në email adresën fallshipshow@gmail.com ose me në thirë në numërin e telefonit që del në ekran, po ashtu edhe të gjithë bizneset që dojnë të reklamohen në këtë emision mujnë me në kontaktu në këtë email adresë edhe në këtë numër të telefonit. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Tashi, kam fluturu për sëri për Prishtinë.
Në Prishtinë. Po. Po pata dëshirë më ardhë dhe nejna këtu, në fakt për me e pa projektin, me e pa ndërtimin, me na vonë një opinion të sajnë si një... Si ishte kjo, tha jam e kryesoj një grup të punës. Një kompani, po. Një kompani, pra. Si shefe. Po, një shefe, një kompani e këtu në Zvicër të bashkëtelës ndërtimit. Ishte shumë interesant me pas edhe nejnën këtu tashi për me na të regu për këtë projekt të vilave në Makresh, edhe me na dhanë edhe kjo opinionin e saj, sepse standardi i vilave në Makresh të ndërtuara nga Valon Ramushi është standard edhe projekti i Zvicrës, pra me gjitha standardet e Zvicrës. Është realisht shumë e mirë. Por ndërkohë që ne po e japim transmetim, Nina Nena vjen edhe shikojmë së bashku. Valon Ramushi na prit se po vi për Gjilan në fshatin turistik dhe për ta prezantuar. Hajde Nena këtu. Opa! Prit Valon, prit një sekond. Ta shikojmë pak me shefen e sepse Mund t'ulesh Nena, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Nena, më falë, se ishim të tosh me shku dhe në Kosovë, tashi. Po. Se di, e njef fshatin Makresh, ajo? Makresh nuk e njef. Nuk e njef. A është në Gjilan një fshat turistik dhe i shoki jemi, Valon Ramushi ka ndërtu një fshat, drejt tash janë 38 vilat të përfundume, me pishina, pa pishina, Nena, po ti si një për kryetare e grupit punës tu, si ishte puna që bën? Konstruksion metalik edhe renovim. Po, tash i du me madhon ti një opinion tondin për punën standardin e Zvicrës, sepse realisht është standard Zvicrës e ka sillë Valonin në këtë kompleks. Ne pëlqejmë këtë reportaj, ta shikojmë bashk, okay. E ma vonë na jep një mendim për ta, okej? Okay? Patjetër. Valon, na prit se erdha vëlla. Si do duken vilat, a do duken mira? Shumë mirë, plani mirë, punimi po duket që është shumë i mirë. Atëherë vetë suksese. Bravo, bravo, faleminderit shumë, Nena. Atëherë mirë se erdhe në Vol Ship Show. Nena, nga komuna e Klinës. Po, nga me banim pej. Me banim në pej? Po. Ke vite në Zvicër, Nena? Në Zvicër i kam dikon 5 vjetë, po. 5 vite? Po. Qështë ke ardhë, si unë edhe tje? Nuk e di që shka arte, veç unë një mardë malit. Malit? Po. Mu më ka dhënë baba, a të ka dhënë ty dikon, a ki arë qysh malit? Jo, vëlla, mu së më ka dhënë kërkosh, unë një mardë ilegalisht. Qysh ki arë malit, s'pje kuptoj? Në rrug ilegale, qysh ka ndalë shumica e njerëzve, do më thonë që ka janë sot në Zvicër. A jemi letra sot, me se po vjetë policia të mërë përkim? Ja, sot jemi letra, po para 5 vjetës jemi kondë. A mos është ke mujtë mi bo letrat edhe pse ke ardhë? Po, ta është letrat i kina bo, nuk është të thonë me treguna është apa tjetër se qysh i kina bo. Oke, sot jemi letra? Po, sot jemi letra. Bukur, po qysh ke ardhë të marit në tregovra? Kjo po më... Ko marë mënyrë ilegale. Do me thonë të unisë prej gjendjes që shukon Kosovë dhe që shë, do me thonë, thuja të në kohën trit e kanë atë entuziasmin edhe dëshiren me dalë jashtë vendit, se normalisht këtu është jeta është maj mirë, normalisht është shumë e maj ngarkume në atë aspektin, po kanë perspektiva shumë a shumë, edhe unë e kumë po atë arsyshme që me dalë me provu Evropën, edhe e kumë po zemrë në gure, e vetë mja mënyrë që e kumë gjetë për me dalë, u koni legalisht. E qysh, edhe... a punish me në thonë pak në detaje? Po molit ka jetet, molit ka jetet. Molit prej Kosovë ka shkuar aventurë. Do me thonë, prej Kosovës, po? Ka qenë ajo grupa që i ka njës njerëzit në dzejzë, tash po flasë të aman kështo. Para 5 vite, a fshit po, para 5 vite, a fshit prej sistemi ajo. Edhe, do me thonë, fillimisht kena shku në Serbi, Mm-hmm. Ka qenë një vend që quhet Subotica. A mon se bikin e hy me letra, po, normal? Po, me letra të Kosovës, po? Dhe më thonë kena hy, me letra njoftima. Po, me letra njoftima. Edhe aty ka pas njerë që ka nejt një muj, që ka nejt dy muj. Une për veti kum nejt 20 dit, se nuk u bëj... Në Serbi? Se nuk u bëj ke munis me njëherë, dhe më thonë... Kish njerëz që unisëshin, nuk thejshin, nuk u bëjke, jo shoferi, jo pasushi, jo shtë janë. A, po me kalun Kroaci? Po. Okej. Okay. Jo, me kalun Hungari, realisht. A, në Hungari. Po, dhe me thonë, me gjozona Serbi-Hungari, u dashim u kalun kom. Dhe me thonë, Mali u dashim u kalun kom. Mm-hmm. Ishim persona, dhe me thonë, që të bëjshin me kalu, edhe aty të pritë kështë shoferi, atër të u dashim me hypë me shoferin dhe me kalun Hungari. A, u konë rrugë rezikshme? U konë rrugë rezikshme, për veti, dhe me thonë, nuk është që mu ka duke letë, se si femen me marrë një iniciativë tilë edhe munis, normalisht nuk u konë e letë, po jeta në Kosovë, do më thonë që shukonë edhe gjonat edhe nuk e rinia asë një perspektivë me punu për kur gjo heq, e vetëmja zgjidhja dhe vetëmja drejtim që ka këna po konë veç Evropa.
Edhe sa do e vështirë që u konë, këmë thonë kam ja dollë edhe ja këmë dollë. Amo absolutikisht nuk u konë e letë heqë. A ke pas për krajën e dikuj gjatë këti rrugëtimi, apo gjatë këti rrugëtimi, dhe me thonë, kur jom njësë, nuk kum pas që me thonë dikush e njof dikan, ose po njësë na me shoqni, ose me dikan, jom njësë veç vetë. Edhe këtë vendim e ku morë, dhe me thonë, ta prapë shumë shpejt, edhe vishë ku më thonë, po du mu njësë, zdu me najtë më këtu, edhe jom njësë. Po ta prapa i tregova familjes, bëles? Po, familjes i tregova, po nuk është, jo, nuk e kam prit heq mirë. Edhe drejt me thonë, kanë menur nashtë edhe që përbëj hajgare, kanë thonë, hajtë se ka për një mese, kur të menojsh, mu nisin zez, edhe mu nisin me njerës që si njef heq, është pak absurde. S'ke njoft po, askan? Askan se këm njoft heq. Dhe sa pare ke pagu? Kum pagu 3500 euro. Pa shpenzime, do me thonë, shpenzime të janë kontë mija. 3500 euro ke pagu këshu, po, por nuk i njef njerëzit. Njerëzit nuk i njef. As nuk i njef, as nuk i di, as kur gjom. E prej fillimit ke dash më ardhë në Zvicër, a ke pas plan një amë? Jo, realisht, do me thonë, drejtimin teme kum pas fillimish në Gjermani, sa ti kum pas do plane për mi kry, do trajnime, do gjona që ka bojnë pjesë të puna e me estetikës, edhe kum pas të arsyshme me shku njëherë në Gjermani. Atëhere, kur kam shku në Gjermani, nuk kam nejtë ma shumë së dy ofë, së më ka pëllë që i Gjermania, dhe kom vendosë marë në Zvicër, sot da ditë jam këto. Okay. Amo kom leviz, do më thonë gati 4 vjetë kom leviz. Ok, shumë isë interesante, hera parë që bëjt një gjë këtë, se kam një gjua se herë, unë e këtu se kam këtë gjë me thonë drejten. Që full publikisht dikush. Po, absolutisht, po tashi, kjo edhe me thonë dikur shkusion ata, kjo si njef, tashi, kështë ka i kjo punë. Por, qka më intereson me ditë? Sa orë hecen nga Serbia për të kaluar në Hungari, malit? Po, normalisht nuk është që zona u konë shumë e gjatë për me hecë, po do është me bo pauza se të në kohën, du më thonë, ka pas kontrolat, policies, ka pas drita, gjona. Natën keni kaluja? Natën, po gjithë më natën jëmë për kalimet. Edhe u do është, du më thonë, kur kam po diçka dyshim, u do është me nejtë në ashta gjysore, në ashta një orë, u do është me nejtë me pushu edhe me prit dhe sa të kalojnë ato... Qka ju kanë dukë që kanë po, ose nëse kanë po... Se ka pas kontrola gjatë malit, ka pas kontrola gjatë malit, ka pas, dhe më thonë, polit... Se ka qenë fenomena jo, pjesa kalimit, e? Atëherë ka pas edhe kohën e fundit, dhe më thonë, para 2 vjetë e gjysë, kanë qenë edhe do grupe që jënë konë grupet marokjenve, që kanë ardhë dhe kanë po, dhe më thonë, boza, aty edhe personat që kanë kalu, i kanë marrë, i kanë vjedhë, i kanë maltretu, i kanë marrë pare, gjona, që kanë pasë me veti, edhe në fund i kanë dërzumë polici. E marrë me ndonjë nga, sa veta kini qenë komplet? Normalisht, aty ku kena qenë, jënë konë, u konë një shpje modhe, edhe jënë konë është ta ma shumë se 20 veta. Gjithë nga Kosova? Gjithë nga Kosova. Kënë kriju në i shëshrimi në njërë nga ta? Po më kriju shumë shëshri edhe ka shëshri që do më thonë që e mbojnë halo e kena majt njën i tjetrin, i kena limun njën i tjetrit. Okay. Se ka ndodhë që ndoshta unë kryu marë, nuk kom njoft njerë, nuk kom marë në Zvicër, s'kom pas njoftësi. Ata janë në Zvicër, o? Po, janë disa janë Zvicër, disa janë Gjermani, po do më thonë raporte kena majt edhe kena halo dhe ndihmojnë anjën i tjetërin për çka do që të është nevoja. Bravo. E tani, po, po, se nga ka lidh ajo situata, atje nga ka lidh shumë se... pa familje, pa kur gjo, në situata jo të mira me njerës që i trajnë, mi me thonë, ditë edhe natë, se jo ki mu njësë sot, jo ki mu njësë nesër, edhe u bëjkin 2 avë, 3 avë nuk u njësëshe, do me thonë, neve që ka na kamet, veç me kriju shoqëri edhe mu familiarizu me ata njerës që kanë qenë aty. A ki pas shumë frikë gjatë udhës? Jo, frikë s'kun pas heqë, se shëqyre kena me t'le me kitë punën e frikës nuk tutëm heqë, edhe... Do me thonë, e kum vendosë, e kum ditë që mëj me bo, ka me bo dhe kur do njëri me bo diçka dhe arri. Ato 20 ditë në Serbi, në qa vendi keni nejtë? Keni pagu për nejtë aty? Po, kena pagu, do me thonë, nuk kanë një loj hoteli, aty jënë kanë krejtë, do me thonë, grupe që jënë kanë, ka nejtë aty, dhe se cili ka pagu për veti, nuk ka pas aty, shpenzimet kanë qenë gjitha tona. Okej, pasaj, kaluat në Hungari? Po, në Hungari, atëherë prej Hungarijës, ka nërë shoferat në kanë marë, ka 3-4 personat, dhe më thënë sa kena kalu, edhe në kanë qunë destinacionet ku kena pas nevoj me shku. Pra, prej Hungarijës kene ndalu mo? Prej Hungarijës në hecin anon. Në përkufina, më rapan. More në përkufina. Drejtë në Gjeneva, apo jo? Drejtë në Gjermani, të një marë në Gjeneva, ma sa tona. Gjermani ke pas familjar? Kum pas familjar, atje kum qëndru vishë 2 javë, po nuk e kum po vetën që mu i mu ambientu me jetën e Gjermanis, kum thonë du me provu Zvicrën edhe e kum dit direkt që këtu mu i mu përshtat, mu kap edhe këtu kum lejtë. Kufit, që shkeni mu i kalu, dhe më thonë pa...
Do më thonë personat, shoferat që ka janë konë, ata i kanë ditë paka shumë se ata nuk janë konë sot që janë kitë punë dhe kanë ditë kur rinë kontrola, kur së rinë, ka më shku në kufinat vegjel, ku së rinë, do më thonë policia sene. Kanë qenë shqiptarë shoferat apo? Shqiptarë. Shqiptarë kanë qenë? Kitë me shqiptarë këta posë. Ke shqiptarë. E tani ke ardhë kretë vetë në Zvicër. Po, do më thonë se ke njoftë kërkanë. Asë kumë njoftë kërkanë, asë kumë posë shësni. E qështë ke kryu jetë tani, do më thonë? Këto, do më thonë, kërë ju marë në fillimet e mija, më kujtohet si sot e kumë pytë, do më thonë, shoferat që më kanë silë këto, i kumë pytë, thash, a ka në i restorant shqiptarve, thash se po du me kriju raporte me dikant që është shqiptarë dhe mi pytë nëse mune me ndihmu me gjithë punë. Edhe kumë thonë nuk ka lidhje sa qysh tek, unë e ka me punu, edhe për, qysh me thonë, edhe për 500 euro në ka me punu, vishë se du me bo një bazë, një venë, du me kalzu vetën këto. Atëherë kam shku me një restorant shqiptarve, kumë kam pritë shumë mirë, jo kumë kalzu historien, qysh kumë mardhë, qka kumë kalu rrugës, gjanat, kejtë qysh, edhe më kanë thonë që okej, okay, edhe nëse s'ki provoj pune, mund është më ardhë me fillu në restorant, ka qenë i restorant i shqiptarve në Gjenevë, shumë i njoftun, edhe kumë fillu aty me punu, normalisht në fillim kumë punu me një rogë shumë vogël, po tani kure, do me thonë, me kohën, e kumë su pune, e kumë su zanatin, edhe normalisht që jom rri, do me thonë, edhe me rogë dhe me gjitha gjanat. Atëherë mas një kohë, më ka shku menja pëse mos me pas një punë dytë, ku në mëj me pas në ashtë ta benefit ma shumë, edhe rrit i shëqnia i kisha krejt ba ushtelë, s'ka kështu me thonë të aman, edhe më kam propozu, më kam thonë pëse po vje me punu me neve, mund është me mësuje, zoja, ta dëmë punën, edhe si familje do me thonë, gjithmonë jam rrit në atë mënyrën që gjithmonë e kena pas prioritet punën, edhe jam rrit në katë tonë, kena pas punë me bujtësi, me gjana, çdo herë do me thonë puna o kanë një diçka që puna është nderë, nuk është marrë me punu, edhe këmë thonë po mërë pëse se provajojnë edhe ba ushtilën. Edhe aty ja këmë njësë edhe sot a ditë si jom nalë korë, kështu që sot jam kryepuntore 21 punëtorve, edhe gjithë shka është të ejtë shumë mirë. Atë kanë respektu për fillimit si... Gjithmonë më kanë respektu, edhe gjithmonë i këmë respektu. E respekti mënoj që vjen prej asoj se qysh i respektojnë dhe të respektojnë, ose sa lëshon vetën, njët ki me marrë respektin. Kështu që unë e kam një ekip shumë mirë, kalojna shumë mirë, jena shumë familiarizun, edhe jam shumë e knasë në këtë aspekt. A të ka duke fështirë me mësu këtë punë? Jo, s'mu ka duke këtë fështirë. Nisan, kërë do njëri, mënoj që nuk i duke të zarë. Kërë banë me qef një punë, nuk i duke të zarë. Se s'ka kur gjo nuk ka impossible, shme thonë, të pa mund shme për me bërë. A ke shoqe shqiptare? Drejt me thonë, shoqe nuk kam shumë, njëf, rri, kafe, dalëm në hena e drejt, në isem, po shoqe nuk kam. Okej, okay, bukur, ti nëzirë publike, këto se ke fare problem, jo, pra, këto duke punuar, pra, kjo është krenari, dhe po, kjo është... Për mu së është marrë, kjo është... Puna kur, sa është absolutisht, absolutisht nuk është kur, po, për dika që është nëzirë kur vetën të punu. Po, për dika në është se dikush punan si në furt bukës, punë. Po i vjen marrë me kalzu që punan furt bukës, se i doket në nëshme, maja po mu së më doket në nëshme në kje punë. Ke pas në erë komente nga shëshirë? Shumë kumë pas komente negative, kumë pas komente që më kanë thonë ti e bënë vishë për shfaqje, ti e bënë vishë mu do, këti ashtu, ti kështu, unë rogën për marë në fund mujtë, ata le të thunë që aduj, që mi bënë. Sa e fort ishte kjo. Pra, ke pas edhe komente negative? Shumë kumë pas në komente, se na shqiptarë në përgjithsi, na këqyru, ma din, menojna që jena të bodi qka që munohëm me nën vlerësu dikan, ama përderi sa ti nuk e nën vlerësën vetën, së mundet me nën vlerësu kërkosh. Në bashkëtejo, kjo është punë e ronë, a punon osh... njajtë si burat? Unë normalisht, dhe me thonë, statusin që ku marrit të ashti, jam krye punëtore dhe nuk jam shumë që i bëj punë të rona, dhe me thonë, e kam atë mundësin me shku, veç mi majtë oraret, veç mi këqyrë që shpohet s'puna dhe organizimi gjithë shka, po unë nuk me menajtë pa punu kur të shkoj, se jam e familiarizune me ekipe dhe gjithë shka që e bojna kam qef me bo bashkë, edhe në isan që ka s'pëm i mequ normal që i dhiri, hajde nëse, hajde se më të mujtë që të po. A shë vetën gjatë ti në këtë profesion, do më thonë, a menon po, që e ke gjithë, edhe, do më thonë, atë që të pëlqen me ba? Absolut në të ardhmen, menoj edhe me qelë tamam personalisht kompanin teme, në këtë drejtim, se tash, do më thonë, jam të punu për një kompani tjetër, që unë s'kam bëj me ta, po
Në të ardhmen, pa tjetër që po. Kompania tjetër është zvicerane, pra, nuk është... Jo, janë shqiptar. A shqiptar janë? Janë shqiptar, po janë, do më thonë, shumë të avansun këtu në Zvicër, do më thonë, objektet shka i morën janë shumë objektet më dhoja. Okej. Okay. Ndërtesat më dhoja, banesa, do më thonë, gjithë shka është, kapitali është ta shumë... Okej, sa të kanë nimu shqiptarët në përgjithësi gjatë 5 vitet e kaluara? Po, në përgjithësi shqiptarët, ka shqiptarët mirë, po ka edhe shumë shqiptarët këqi. Mm-hmm. Apo dhe më vjen keq që e tham në atë aspektin, ama na e dina që ka. Që kanë dashur me shfrytzu situatën. Absolut, absolut. Kanë këshyr, ka pas që kanë këshyr me shfrytzu, ka pas që kanë dhonë fjalë të kota, ka pas që kanë bërë premtime veç kot edhe nuk e pa kur gjë hiç për asaj pune, po ka dhe shqiptar shumë mirë, domethënë që këshyrin me ndibu pa asnjë lloj interesi, edhe vjen puna që e krijon një raport që bash familiarizohesh me ta. Pra ka pas shqiptar që kanë shikuar me shfrytzu në kombin punë zëjë. Po, ka shumë. Ka shumë. Ka shumë. Amo, që ka me bëtë është i ka, gjithë ka ka, edhe mirë edhe kështë. Ti ke bëjtë katë mirët? Unë e katë mirët, unë e kam një rrëth shumë mirë, e kam një shoqëni shumë mirë edhe për atë arsye edhe që vazhdoj me punu, do me thonë kitë punë edhe funksionojnë anë shumë mirë. Bravo. Kështu që e zgjedhë i rrethin shumë, e siti, në siti. Dhe ma bedurën pash nonën. Fajmë dhe. Dhe ma bedurën se pasha nonën. Me sa duket kjo ka gjithë balancën e edhe talentit, se edhe këndote, edhe mu duke shumë bukur, edhe të një pune që ashtë pa zakon të femët. Kjo merët edhe kosmetik që ta dini ju. Pa. Unë i kam bërë një pytje, ja kam qurë një loj... Do të më japësh çfarë përgjigjesh më ka dhënë. Shiko. Ja tutem. Vetëm kam çu disa pyetje pak a shumë në unjof pak me biografinë e saj. Pyetja parë ka qenë emër mbi emër. Zelfie Haliti. Pra Zelfie është emri i vërtet. Emrin e gjyshes. Emrin e gjyshes e ke Trasheguti. Po. Okej, okay, Zelfie Haliti thot. E kam bëu emër mbi emër. Vendi lindjes i kam pyetur. Në spital thot. Statusi: beqare. Profesioni: estetike, diplomuar ndërkombëtarisht. Po. Mbi 10 zanate në këtë lami. Po. Pra, edhe me estetiken merresh. Me estetiken, domethënë kam qenë prej moshës 15 vjeçare që jam e fokusuar. Mm-hmm. Kam pas sallon në Kosovë 7 vite. Domethënë kur skenkoj, kur skam qenë unë kam menaxhuar motra ime, edhe ajo është njëtin drejtim. Domethënë kohën kur jam marrë në Zvicër unë. Mhm. Edhe tash ti punojnë edhe këtu në Zvicër me sallon, funksionojnë edhe në vit të gjys, funksionojnë edhe këtu edhe me sallon bukurie. Pra, e ke edhe sallonin e bukurisë, po. Pra, i bën tre punë, edhe këndon. Tan këndimin ti e ke për hobi apo ke? Këndimin më shumë e kam për hobi, se tu nis prej asaj na që në Kosovë të na shumë zor me depërtu në strad. Edhe tu e kqyr që ka shumë njerëz që kqyrin me përfitu prej situatës kur ti don më bë dikush. Atë ka ndodh? Më ka ndodh, sidomos para për videoklipe. Atë kanë lyp para apo? Pore. Jo më konë Kosovë, jo më shku në studio. U kuptu. Ku më pyt për një kongë, sa so kushtan me inqizu, të jo, sa so kushtan me bani, sa so e bani një kongë, më kanë thonë 10.000 euro. Mm-hmm. Dhe më thonë Kosovë, dëshme përnu të njëtën me bani kongë. Me bani kongë, 10.000 euro. E më thonë, mos me tangu kërkush. Ma shtrajtë se këtu. Po, ma shtrajtë se këtu. Tani për videoklip më kanë thonë 7.000 euro. 5.000 euro, 7.000 euro, gjithçysh, mi me të lojlojshme. Në për studio? Në për studio. Tani ka pas edhe të marrë menaxhim, jo kështu, jo ashtu, do më thonë, oferta kuti, mm-hmm. total kuti, edhe nuk e kum po veten heq me një menaxhim dikujna, dhe nuk e kum po veten me, thjesht nuk, nashta nuk, edhe nuk e kum taku se ka dhe studio serioze, s'po du mi qitë këtë poshtë, a mo shumica studio që ka janë me emën, janë studio përfituse, 100%, edhe nuk i përkrajnë talentat e ri në asnjë lloj aspekti, për pa pas në i benefit. Shumë vërtet është kjo. Shumë vërtet është dhe thamë shumë haptazi. Artist, ke provuar me kontaktu ndonjë artist me emër për... Jo, s'kom provu hetë se e di që s'ka gjopi ty ne, se realisht nuk janë që të përkrojnë se kanë atë thikën ashta që pja merë buken e goje, se na shqiptarët kur gjem puna me që flamuri një natë partë, këtë nojna mas flamuri, kur to puna minimun një tjetrit, menojna që po bëhet qirak edhe si një mujna heq. Bima dhe herë duen. Bima po është zotin, bima që duen. Bile me veti ta mojështu në daurin. Po, me muzik. Ta cao ku sa herë të folir, zjetu fol me qënë. Po, je marë shumë me muzik, ko në vitet e kalume. Drejt me thonë, për... muzikin e kum pas qef gjithë, po e kum pas atë friken, se e kum dit edhe kum pas edhe shoqni që janë mirë muzikë edhe kum dit qysh se funksionon, e kum pas atë friken me hi taman me marë seriosisht këtë punë,
Amo tash bëj muzikë për qef, për derisa s'kam për krahje, tamam për dikujna që për një me të shtynë dhe të bënd me avansun këtë loj aspekti. Atëherë bëj muzikë për hobi, bëj muzikë për qef, kërkush më s'mangu të shpi s'mangojnë dhe hec mani. Dhe më thënë ditën... E furë, da? Bile familja ta një gjënë. Po. Amo... Bo me dhez që tash me qëtë kongë që kje me kënu, tash pra për sëri. Zotit kërsi djetë. Jo, i sekundë, tash i sekundë, sepse shumë njerëz, ne kemi kamen shumë marë me të thonë drejten. Ne vevesh në akno që të zemër kur shohim shqiptarët suksesëm dhe të mirë, sepse kur jeti mirë edhe ne jemi mirë, edhe kur kemi nevoj për ty ndoshta na gjindësh, por ti kur si e zoja vetës as neves mundesh me na gjindë, e kështu që ndoshta sot është dita jote edhe ki me dhez me këtë kongë, por nëse dhez, do të nxjerrim gjitha rjetet tona sociale në TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, gjithandej, e nëse dhez me këtë kongë nena, a kemi lonë këtë punë tira mu marë me muziken apo jo? Valla, drejt me thonë, unë e ku menu edhe këto, si nashta njerit kismeti që të në kursi djetë, mundet nashta më mapru zotin a i det me dhejzë në të aspektin për muzike, për estrad, po punën edhe më dosht me lonë, së më lem puna mu. S'le puna ty? Ja. Okej, pra e kishe bo... argjit punën, krejt. E kishe bo ditëve t'ja osë punën bërë shtelë? Po, me punën kështë si shpunën video? Muzika lypë ko, po nuk është që lypë ko, nashta mjë përkushtu 24, 27... Vikendove në diskoteka të kënu, ditëve të punës më bërë shtelë? Absolut. A kishe mujt me bo këto fëllë drejtë? Kisha mujt, për deri sa sot i bëj tri puna dhe bësej që edhe njën men me pas. Por, nena, kur të bësh e famshme, rritet edhe menja pak, pastaj nuk e dija mundesh mu bo me pluhen. Valaj, që të te men Ja, hisht nuk jam, se unë e loj me ujtë në zëjtë henë. Se loj. Qa këtë kjo ishte? Qa ishte kjo se se kuptuva? E loj me ujtë në zëjtë edhe henë? Po, qa, nuk men. E loj, po, henë men. Nuk a, do më thonë të kurët mendja. A, po. Sa e bukur ishte kjo, ej. Unë e loj mendin me ujtë në zëjtë edhe të kurët, bojt e vogël e rëpërsëri majna. Në qo se la mujtë shtofte e dërë përja. Nuk i du njerës për në mdhaj, si dënë zoti, as na që i narop ti, as kena pëse mi dorë. Vim adhe jërë duër në poshë në onën, se dhonë si edhe jërë, edhe onë. Edhe unë njerëzit me një mëdhaj nuk i du nejna, original si kur të jam, me thonë drejten. Unë kam dëshirë vesh njerëzit rafsh për toke, sa do që të ketë, kotë, si që tha Shamili Sufi, tha, zdo afarist, tha, sa do pare të ketë, tha, nuk i ka të vetë, ta e thirshtë menageri e tyre, pare dhe tha, një ditë ka milon këtë si mërë me veti, një fjalë shumë madhe që ka thonë Baca Shamil. Onena, edhe dekorët e venteve, bon edhe grimin e estetikën, bon edhe këndon, edhe në baushtel, edhe pastaj ja nisa pyetjes tjetër. Kot lir a ki, se masi pi bon gjatë këto punë? Kot lir? Po. Po, njeri kur don me gjithë gjenë gjithë kot lir. Bili mos mujtë ditë e natë. A din mi mituti ka në kompyt, tha gratë e shive? Po, veç ja nisi fulli, kesh për ato për to për to. Thimi ti matë fortë s'ki kuti. Do Ej, shumë interesantë. Shumë interesant. Nena, po, tashi, shqiptart në Gjenevë, ku jeti, të njofin, apo jo? Po, më njofin. Të njofin. Edhe njof. Edhe i njof. Po. A të ndojnë kush me të marrë në punë si një punëtore e sukseshme, apo jo? Po, kum pas shumë oferta. Oferta, po. Kum pas shumë oferta, prej shumë kompanive të ndryshme, po... Në më thonë, këtu ku jam, edhe respektin që e kam prej tyne, realisht, për diri sa nuk më kthejt me mos respekt, unë nuk mëj me hup edhe pse nashta kam pas në i ofertë shumë atë mirë, edhe në i punë shumë atë mirë, se sa ku jam, po thjesht nuk më dasht me shkel ato që më është dhonë kur unë kum pas nevojë. Po me familjen tonë dhe si ki raportet sot për diri sa këti ke ikur pa lejnë tyre? I kam shumë mirë edhe i kum pas mirë gjithë, thjesht do më thonë për momentin nuk e kanë akseptu se e kam pas atë friken, zezë, ku përdo me shku, vetë, që shë mund është me gjithë vetën, po pa tjetër që i kam shumë mirë edhe... Familjen i kje në Kosovë? Po, në Kosovë. Qfar bon nena për familjen e vetë sot? Gjithë shka. Qfar? Prej asë dinxë. Me thonë kështu adivisht me një fjallë me kompletu, prej asë dinxë. Familja em nuk ka nevoj mu ka se vetu për asë një gjohet. Tash, kërë e konë për herë të fundit në Kosovë? Para... Pas të me dhoni duartë rëkidjet. Ja, pas pari ke japë një duartë. Hadë, oke, mos hadë. Dhe e meritam. Jo, e tha, familja jem nuk ka nevoj mu kasë fitu. Kasa vetu, na e kena po flasën e që flasë e shpia. Kasa fitu, pa dhe më tonë, nuk ka nevoj për me... Me pas na i dertë për një diska. Nuk ka nevoj me pas dertë, sepse e ka në një një. Bravo, bravo, bravo. Po, marash? Ta është letrat, besoj që e ki, mund ishe dhe me uthtu. Po, po. Para dy muive jom ka në Kosovë.
Bili kum nejt një muje gjys, se kështu rrha pak edhe me muzikë, me gjona, mës po muj me rod akord me dikan diska, po e poshë që... Po pëse se bën muzikë në Zvicër, e ke një djallë shumë mirë në Zvicër që bën këto loj muzikash? Do më thonë për muzikë... A njef dikon Zvicër që mërët me muzikë? Në Zvicër, do më thonë, në punoj me muzikë vesh me shokun tem, Harin, i do më thonë me to i bujna muzika, ti shkrujna dhe çdo gjobë rrëth muzikës, do më thonë, pa bisedu me to, une nuk e marrë që shme thonë një vendim të fundit, e kështu studio ta mënë, do më thonë qëto kongë që ka i kam të inqizume, i kena inqizu të një studio e francezve, ju me shqiptar. A ka dalime mes studiove franceze që ke thonë edhe me aty në? Oshtë, ka dalim se, do më thonë, muzika franceze, muzika shqiptare ka diferencë, kote të fundit e na është të bo muzika kitë komercial, do më thonë është të bo veçkanihet, ju rapi, rap, hip-hopi, hip-hop, adi me konë të aman të kualifiku me qëfar muzika ka, po gjithë shka është të shku këtë komercial, veç ka dënë me një publiku, edhe francez nuk e kanë, dëmë nuk funksionoj në atë mënyrë, tani na shqiptar, ata francez, pak pekina problem, po dëmë thonë punimet i bojna krejt në atje shkujna veç me inqizu kur gjithë tjetër. A mo halo nuk e kena gjithë një studio bazike këto në Zvicër që mujna me punu të aman seriosisht edhe mos me leviz. Në që se ti kishe me ndu me zgjell, mi disë këtune të dyjave, cila është ma e rëndësishme tashma për nejnë, në muzika apo ba u shteli? Drejt me të thonë, nashta, edhe muzika nashta kish mujt me kom primare për mu, nëse une veç kisha pos, boz edhe njerës që shikom në ba u shteli për shamull, drejtit. Une kom veç një, tjerë nuk ka, dhe më thonë, veç me tona s'po mujna mi botë të na gjona tjera, se muzika lypë shumë sene, edhe për ba ushtele kam ekipen, e për muzikë halo nuk e kam ekipen e qimë përshe. Pra, si duket për ty ka shumë në si kjo mbështetja morale, sa dhe pas jelë vetë për ba ushtele, dhe i pasha në onet kjo bajtë blitë. Bravo, ej, duar të kitje, e pasha zotin e ma. Ej, sa me pasion vlet për Baushtele, nena, thu tjerë të folë për bravo qoftë, o nena. Si me folë për shminkë. Për besë, sincerisht kam respekt, e, po ta thëmë me sinceritetin më të madhë. Thash edhe i herë, ta thash shparë, të kam idol. Shumë fajmë dirë. Pra do të thotë, të kam idol, të kam respekt. Shembulli mirë. Shembulli mirë për gjitha vajzat shqiptare, për gjitha fremrat në përgjësi, jo vetëm shqiptare, për gjithë botën. Një vajzë pa kompleks, por mbi gjithat, ju tregoj edhe sekret tjetër. Një vajzë që punon sot në Baushtel, një vajzë që bëhet pluhur nga kokat e këmbët edhe nuk i vjen turp me nxjerr punën e saj në rrjetet sociale, një vajzë që nuk merret vetëm me dokin e saj edhe me ekspozimet e saj, por merret me punën për kushtimin ndaj punës, por mbi gjitha kjo ka qenë edhe Miss Peja 2018. Pra, Miss Peja 2018 vjen e bë punët në Zvicër në Baushtel. Që është 2018 nuk është shumë larkë, nena. Ke fituar çmimin si Miss Peja, apo jo? Po, pak para se më ardhë. Pak para se më nisë, nena. Pak para se më nisë molit. Ta është e marrë që të shmim edhe të hitë. Me qatë shmim erdhe në flitore. Si fituar. Ja, me qatë shmim. Ah, okej, okay, bukur. Atëherë, ne kemi do pytje, nena. Kemi nga Filoreta me t'i bo ty, por se dit ashtë, bëjmë pytjet apo kam dëshirë ta një gjojmë pak që të kongën të ndë edhe njëherë. Qa kishe dashti? Së është problem për mu që është dëni. Nda që isëm short. E? Short? Teka qifta? A dini me po teka qift? Me gishta? Me dy edhe me një, apo? E, teka okay. Qift. A dhe teka po qift? Tek. Tek e ki. Zil. Dy, një, tresh i tek është. A do kongën apo do në... Po pa mirë me knusë më përgjigjë. Bukur! Po knojnë. E, shikus, vajza, djem, shqiptar, ku dhe që jeni... Du me më shku kjo kongë e nenes viral, du nena më shpërthy me dhezë, duë, bëheni posh nonën e juj, ma shpërndoni, ma bëni i tak që nena me këtë kongë, ta bëjmë support gjithë shqiptarët anë e mbonë, dhezin edhe ta kemi në për gjitha diskotekat, lokalet, performansat ndryshme anë e mbonë skenave shqiptare dhe pse jo dhe ndërkomtare, sepse ka talent, ka dhe zëtë bukur. Një gjojnë i kongën e nenes tashi, nenë futë më në stilin e ati reperit e rebel. Kejt zhak. Play bitë, nena! Te song fon nena, bitë të shën, tashi. Ja, shikojni nenën duke performuar në stilin e rapit gangsta. Yeah, aha. Për vjen na pak se po më duke yeah. Në Baushtel. Qatë, për vjen u pak si në Baushtel, nena, kallër. Yeah. Kom po do më tut jam rrit me pistole, respekti nuk e blen, fitohet. Shumë flowin e fort.
Faleminderit shumë. Virale duket kongë nga gjithë për nenën. Virale duket nga gjithë për nenën. Tashi e vazhdojmë të pyetsojnë nga Filoreta. Nena, kemi disa pyetje me të bëjë Filoreta. Ty Filoloja, e kemi një tjetër që del në ekran. Filoreta bitte. Ok, nena, e kam disa pyetje për ty. I moshe dalin në ekran, për çdo rast nëse se kupton pyetjen. Ok. Të jesh një gjeni apo të jesh e pasur? Gjeni, kur je gjeni bosh i pasur. Të jesh një karik a një tavolin? Drejt me thonë tavolin, se në karik ulen krejt, që në tavolin ha. E bugur. Të jesh mike apo dashnore? Mike. Të jesh heroin a jashtë fuqishëm? Heroin. Heroin. Të jesh plotësisht me operacione plastike dhe e kënaqur me veten, apo naturale, po e paknaq me vetë veten? A banë qëto qësë gjysë? Njënë në dëshë me zgjedhë. Okej, pesgjedhë të parën, edhe pse s'kam operacione plastike tone, busti kam po të bëme. Gjona tjera s'kam, kështu që pesgjedhë të parën, për okay. Pak se kina kjurë kur. Të jesh jashtë zakonisht inteligente, apo jashtë zakonisht me fatë? Kisha thonë inteligente se diku shko po s'din. Kështu që e ma mirë inteligente. Të jesh idealiste apo realiste? Realiste. Realiste. Pavdeksi apo para të pafundme? Pavdeksi. Të trashëgoni 1 milion franga apo të bëni vetë 1 milion franga? Po dhe mi trashëgun hazër, pëse jo. Së shkeq? Një mi kesh e pasur, apo një mi kesh besnike? Besnike. E pyetja fundit, era i strefe, apo nora i strefe? Nora. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Filoreta, faleminderit shumë. Nena, çfarë plane ki për në të ardhmen? Në të ardhmen, realisht nuk funksionoj shumë me plane, si njeri, që ka të vjen prej Zotit mirë se vjen, po çdo herë më merr me punë, me jep gjona pozitive dhe energji pozitive të njerëzit, të marr parasysh që ka shumë negativitet kohëve të fundit, çdo ditë të më shumë përshtohet, edhe thjesht me bë mirë edhe me gjithë mirë. Me bë mirë edhe me gjithë mirë, bukur. Shumë faleminderit për ardhjen tënde në Fallship Show. Faleminderit për ftesën, jam kënaqur shumë edhe kum kalu shumë mirë. Faleminderit për pritjen, jam një shumë chill, shumë e thonë si në shpe. Faleminderit shumë, edhe ne jemi një shumë chill, edhe kena kalu bukur, ne do të ftojmë edhe në podcast, I Am Podcast, do të bëjmë e podcast më gjërës bashku, ditët në vazhdim. Me gjithë qef. Edhe do flasim pak më me detaje për gjitha rrjedhat e jetës tënde. Faleminderit shumë edhe njerë, qovë se keni përshëndetje me dhonë për diko specifikisht, ja u keke kamerën edhe rastin mund të epshi përshëndetje. Përshëndes, gratë kërishive, faleminderit shumë që ne moni zhogin hajgare pak. Po, i përshëndes krejt ata njerët që ka më supportojnë për të mirë, edhe jep një energji pozitive se e keqja nuk ju qanë kërkon heqë, veç vetit. Mos na i merë një gjënohët, kështu që love. Faleminderit shumë, Nena. Faleminderit shumë. Marash? Faleminderit shumë edhe të uroj vetëm suksese. Faleminderit. Elena? Edhe unë e kam me të thënë vetëm bravo, Nena. Faleminderit shumë. Me fëtonë besoj. Suksese, inshallah, shkon atje ku ke dëshirë me shku. Faleminderit shumë, inshallah. Dere javën tjetën nga unë, Nena, Elena, Marash Pulaj. Natën e mirë.